Mirë, mirë, le tanisim ditën e sotme me, po, me shprehjen që si për herë i referohemi datës së sotme. Në datën 14 maj do shkojmë në vitin 1998 kur u nda nga jeta i madhi Frank Sinatra dhe ai thot: "Mos i fshep plagët e tua, ato të bëjnë atë që je tani." Frank Sinatra, artisti i cili u nda nga jeta në 14 maj të 98, Francis Albert Sinatra, emri i tij gjatë, ishte këngëtar, aktor, producent amerikan dhe një nga artistët më popullor dhe më me ndikim i shekullit të 20. Ai ishte një nga artistët muzikorë të gjitha kohërave që ka shitur më shumë albume dhe që shpesh e thërristen dhe me nofkën The Voice, pra zëri. Sinatra ishte i pari artist që shkaktoi histeri masive në vitet 1940. Mira, vajzat, reja, thrisnin duke humbur ndjenjat kur shihnin Sinatrën duke kënduar në skenë. Ai ka fituar dhe 2 çmime Oscar, 11 çmime Grammy dhe mendohet të ketë shitur rreth 800 milion disje në mbar botën. Më 14 maj të 1998 ai ndroi jetë nga një atak kardiak. Në Las Vegas u shuan dritat për 10 minuta në nderim të Frank Sinatrës. Pra një artist i kompletuar, këngëtar kryesisht, por dhe një aktor shumë i madh, sepse siç thamë ka fituar dhe 2 Oscar, ka interpretuar në shumë filma, një star i kohës së vet, siç thamë, edhe fansat nuk i kanë munguar, sikur të kishte Instagram në kohën e tij, kështu që do të ishte bërë në fakt. Imagjino rritë të tjera sociale për vajzat, sidomos që ishin fansat e tij, por gjithsesi duhet ja dëgjojmë fjalët sepse ishte një njerëz i madh vërtet, edhe bëri shumë në industrinë muzikore, mos i fship plagët e tua. Ato të bëjnë atë që ti je tani. E bukur kjo nga Frank Sinatra dhe kështu që e nisim ditën e sotme.